Tri gjëra që nuk i ke ditur. Tri gjëra duhet të përmbahen. Gjuha, shpirti dhe nervat. Tri gjëra duhet të mbrohen. Feja, nderi dhe vatani. Tri gjëra duhet të lirohemi nga to. Lajkatimi, fashethemet dhe shpërdorimi. Tri gjëra duhet të largohen. Zilia, sherri dhe dallja e tepërt. Tri gjëra janë të mrekullueshme. Dashuria, heshtja dhe falja. Tri gjëra janë të domosdoshme. Vdekja, ajri dhe uji. Tri gjëra janë të qortuara. Gënjeshtra, budallallëku dhe mendje madhësia. Tri gjëra janë të dashura. Devoçmëria, cilëtërsia dhe trimëria. Tri gjëra janë të shkëlqyera. Besnikëria, sinqeriteti dhe përpjekja.